Ministri punu e të jashtme të Sërbis, Ivica Dačić, pas një takimi në Paris me shefen e diplomacisë franceze, Catherine Colonna, tha se presioni bashkësisë ndërkombëtare do të jetë një rëndësie vendimtare për të detyruar autoritetet në Prishtinë që të përmbushin obligimet e tyre dhe të formojnë Unionin e Komunave Serbe. Çdo gjë tjetër, thot Dačić, do të ishte shpërblyese për Prishtinën, liberalizimi vizave apo fillimi procedurës për antarësim në Këshillin e Europës. Ai duke përcjellë qëndrimet e Serbisë për situatën në Kosovë, deklaroi: "Detyra e perëndimit tani është presioni mbi Albin Kurtin. Boll kemi pritur 10 vite."